4 gola për humbjen e 4 me radhë të dritës në kampionat. Feronikeli e kam poshtër kampionin aktual me rezultat të thellë 4-0 në kuadrë të gjirës së 5 të elitës së futbolit Kosovar. Vendësit që dominuan takimin në pjesën e parë shpërduruan shumë raste ideale shënimi, ndërsa mundësia më e mirë në këtë pjesloj i takoj mysaferve të cilët qëlluan traversën përmes Endrit Krasniqit në minutën e 21. Bardhe Kaltret mbetën me një lojtar më pak në fush prej minutës së 38 pas kartonit të dytë të verë të Bujar Shabanit. E përsi janë unerike në fush edhe në shpreje në minutën e 62, zëvendësue si Mendurin Hoti shënoj me kokë për 1-0 pas asistimit të përparim Islamit. Në minutën e 77, Nikli e dyfishoj e përsi në 2-0. Kastriot Regja realizoj bukur ndaj ish skuadrës e ti. 4 minuta para fundit të kohës së regull të takimit, Hoti e arriti golin e 2 personal dhe të tretin për vendësit për 3-0. Në shtes të sfides, edhe njerë Regja në poshë si portierin Edvan Bakaj për epilogën Feronikeli 4-0.